Dhe zotëri, mirëdita, unë jam Klaudia Karabolli, do t'jemi së bashku në transmetim të drejt për drejt këtu në televizionin Fax News. Me mua në studio është bashkuar Andrea Gjini, është një student nga Fakulteti Juridik. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Sigurisht do të flasim për protestën, ju jeni një nga emrat e proceduar nga policia për tubimin? Atëherë në mëngjes mu bë me dije që unë jam një ndër ato persona të listuar, si proceduar penalisht nga policia, dhe mendoj se është një akt i cili koha do të tregoj se nuk është një akt i dur për të na intimiduar ose për të ndaluar vrudhjen e studentëve. Ke marrë pjesë në të gjitha ditët e kësaj proteste? Unë personalisht jam sensibilizuar me komplet studentat duke marrë pjesë në çdo lloj aktiviteti, siç është rasti i kësaj proteste, dhe nuk kam ndërmend të tërhiqem deri në moment të fundit derisa të plotësohen të gjitha kërkesat tona. A jeni ju pjesë e ndonjë forumi të partive politike? Unë, si çdo shqiptar, jam pjesë e një forumi të caktuar. Nuk është turp të jesh pjesë e një forumi politik. Turp është të bësh turp në shoqëri, të sillesh si nuk duhet në shoqëri, ose të përdorësh një forum të caktuar për prapavi ose për interesat tua personale. Unë deri më sot në atë forum tek i cili aderoj nuk e kam përdorur për interesin më të vogël në përfitimin vetjak ose familjar timin. Jeni bashkuar kësaj proteste duke u nxitur nga forumi juaj apo si një grup nga forumi ku bën pjesë apo me iniciativën tënde? Tani kjo është një pyetje që më është bërë shpesh si nga ana gazetare, por ashtu edhe nga ana miqve dhe familjarëve të mi. Unë personalisht kam dy shtysa të cilat më kanë çuar drejt kësaj proteste që të jem pjesë e kësaj proteste. E para është familja dhe e dyta është shoqëria. Sepse këto probleme nuk kanë bajnë vetëm me partinë politike, por kanë bëjnë me gjithë shoqërinë, me gjithë njerëzit, me gjithë ato që përbën shoqërinë shqiptare sot. Mirë, do ta vjojmë argumentin tuaj, do të shkojmë me pamje drejt për drejt atë kryeministria të gjejmë se çfarë po deklarojnë këto momente studentët që protestojnë. Unë doja të cekja një pikë shumë të rëndësishme, sepse mirësitë e kësaj proteste ka qenë aq të mëdha sa besoj nuk numërohen. Një pjesë shumë e rëndësishme e kësaj proteste, kësaj lëvizje ka qenë se i ka dhënë një goditje jashtëzakonisht shumë të madhe propagandës kryeministrit. I ka dhënë një goditje dhe ka prishur levën e kësaj makinerie manipulimi që ka kryeministria, dhe një farforme është një gjë shumë e rëndësishme sepse ky nuk mundet dot të manipulojë dhe të mashtrojë studentët, por gjithashtu ne jemi bërë shkak që të hapim sytë edhe shqiptarëve dhe ta kuptojnë realitetin se çfarë ndodh. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Do doja të përsërisja edhe një herë diçka që edhe parafolësit e thanë, u bëj thirrje edhe një herë gjithë studentëve, sidomos atyre që ndodhen tek rruga e Durrësit, që të na bashkohen, dhe gjithashtu gjithë shqiptarëve dhe gjithë qytetarëve të ndershëm të populli që e duan këtë vend ashtu siç e duam edhe ne. Ne po bëhemi shkak që këtu të fryjë një herë tjetër, një herë ndryshimi dhe një herë shpresë. Ju lutem na bashkoheni, ne na keni këtu. Si fillim doja të thoja që ndihem super kënaqur që jam bërë pjesë e këtij revolucioni gati të arsimit, pasi revolucioni këtu mbyllet me kaq, pasi do bashkohemi që të gjithë. Jam e bindur që të gjithë kemi një kauz, por ama luftën do ta bëjmë gjithë bashkë. Nuk mund të ndahemi, nuk po përdor fjalën për çfarë, nuk mund të ndahemi një strofë atje, një strofë këtu, por duhet të jemi gjithë bashkë. Sepse kjo protesta që kemi bërë ne ka dhënë edhe forcë çdo shqiptari, nëse keni parë në lajme kanë dalë për kauza të tjera. Kemi ndjekur kështu me pamje të drejtë për drejta, vjon në protesta. Në fakt, dy sheshe, një slogan apo një kauz. Është e vërtet kjo? Vjon të qëndrojnë të bashkuar për kërkesat e tyre studentët? Atëherë thelbi është që studentët janë bashkuar, sepse mbi studentët janë kauzat tona, të cilat ne përfaqësojmë. Momentalisht është e vërtet që janë dy sheshe në të cilat ndodhen studentët, por nuk mendoj se është një shenjë përçarje. Kjo është një shenjë që studentët po i qëndrojnë kauzave të tyre, por mbetet për t'u parë se cili është vendi i duhur dhe këtë drejt kanë studentët për ta identifikuar. Për mendimin tim, nëse ju më pyesni cili është vendi i duhur, unë për vete personalisht kam qenë sot tek kryeministria, sepse unë mendoj që përgjegjësi është kryefamiljari. Në çdo familje ku ndodh një problem, përgjegjësia e takon kryefamiljarit. Me pamje drejt për drejta, shkojmë tani tek Ministria e Arsimit, me sa duket ka aty debate me studentëve, i ndjekim për pak çaste.
dua të pyes, nuk e di nëse i njeh këta student dhe a është debat të gjitha diskutimet me studentëve ditët e fundit janë lexuar si përçarje. Mund të na i shpjegosh pak çfarë ndodh në këto momente? Këtu i njoh gjithë, të janë gjithë miq mi, të cilët janë bashkuar kauzave tona që nga dita e parë. Dua të theksoj edhe një herë se ky nuk është një debat, por ky është një komunikim, sepse termi debat ne kupton se mund të ketë përçarje, mund të ketë diçka që nuk i shkon mirë kësaj proteste. Ky është një komunikim dhe thelbi i këtij komunikimi mund të them që është për të caktuar një herë mirë se cili është vendi i duhur për të vazhduar protestën tonë. Përpara se të flasim dhe si do të vijojë kjo protestë, duhet flasim pak për procedimin penal që ka ndaj jush. Çfarë keni bërë një ditë më parë në këtë protestë? Ka pasur në fakt 3 sheshe të ndryshme për të protestuar. Çfarë ka ndodhur? Janë hedhur vezë ndaj Ministrisë së Arsimit, ka pasur thirrje, për çfarë ju akuzojnë? Tani edhe nga procedimi penal që është bërë kundrejt nesh, që unë e kam lexuar në media, e theksoj, ka një kakofoni nga vetë ato të cilët e kanë hartuar, sepse flitet për përplasje ose për dëmtime që mund të jenë bërë gjatë për policinë, por edhe për institucionin e ministrisë, por dua të theksoj se në oraret që jepet në shkrisën nga policia nuk korrespondojnë fare me çfarë kemi me dinamikën e asaj proteste ku protestuesit kanë qenë duke bërë, sepse vezë janë hellur jo vetëm dje, por janë hellur gjatë gjithë ditëve dhe unë dua ta theksoj sepse nëpërmjet kamerave tuaja ne kemi bërë thirrje disa herë që ato vezë apo dëmtime që mund ne t'i shkaktojmë godinës së Ministrisë së Arsimit do të jetë një bumerang i cila do na kthehet ne duke na etiketuar se ka një prapavi ky sulm që po i bëni. Unë kam qenë i pari që kam bërë thirrje që të ndalohet kjo lloj dinamike sepse nuk është ajo çka na jep zgjidhje ne. Zgjidhjet jep vetëm fjala. E qartë, në fakt ka pasur diskutime, ne kemi ndjekur dhe në pamje drejt për drejta, disa nga studentët kanë bërë thirrje të gjuaj drejt Ministrisë së Arsimit me vezë, disa kanë tërhequr vëmendjen për të mos bërë vepra të tilla për shkak se janë studentët ata që do të paguajnë. Në situatën që gjendem, janë proceduar vetëm ju jeni pjesë e personave që keni deklaruar të mos hidhen vezë. Çfarë ndodhi? Ka një gatres për shkak të turmës? Unë jam student i fakultetit juridik dhe nuk më shkon nëse unë do diskutoja apo do merreja bazë duke folur për një shkresë që kanë bërë ato që nesër do jenë kolegët e mi, por unë dua ta analizoj atë shkresë që është bërë. Unë them që kjo është një dhuratë që mua personalisht, po flas për veten time personale, më ka ardhur nga portalet, nga ato portale të cilët gjatë gjithë këtyre 8 ditëve kanë qenë në shërbim të caktuar të disa individëve të cilët kanë dashur të na intimidojnë apo të bëjnë që ne të strugemi nga frika. Mirë, të lutem, të kërkoj ndjes një sekondë, do të shkojmë me pamje drejt për drejta, ka në këto momente disa deklarata nga studentët? Se unë vërtet nuk jam fakultet, e nuk kam taksa atje, por unë kam taksa ke nafta, kam taksa ke ujti, kam taksa ke buka, kam taksa ke tjetra, ke rruga, nuk kam rrugë ke shtëpia. Po, po më bëjmë student, nuk kam ke kamera, nuk më intereson kamera. Ideja është kjo tani. Ti kërkon mbështetjen, hajde mbështet ti mua për problemet që un kam. Edhe mbështesim njëri tjetrin të gjithë bashkë. Atëherë thirrja nuk bëhet më, hajde zgjidhim 8 pikat e shkollës state. Jo, hajde zgjidhim problemet e shtetit shqiptar që kanë ngelur tani. Problemet kush janë? Është bë vjetori 90-s. Po, kush ishte në qeveri? Ramiz Alia. Kush vajti boni diskutimet? Skënder Gjinushi me Sali Berishin me tjetrin. Kush vazhdon 28 vjet akoma në qeveri? Sali Berisha me Skënder Gjini nuk ka marrë rrugën. Atëherë nuk është problemi. Pse më ata janë politikë, jo pa emër. Si do flasim? Vazhdo. Ideja është kjo tani. Na bën mirë një tani si do me e bë revolucionin ti me rëxu, me bë kërkesat tuaja. Po soqe, ata që kanë nga 28 vjet politik, që kanë sjell vendin këtu ku je ti sot. Edhe pos ndrove komplet sistemin, është e kot që bëjmë thirrje njëri tjetrit. Kjo është mesazh. Mesazhi është që po e bë thirrje, bëjeni thirrje tamam. Çoni os popull edhe ti që ke nevojë për gjëra të tjera, edhe hajde mbështesim njëri tjetrin. Se unë vetëm ty për gjëra të tjera nuk të mbështes dot. O do mbështesim gjithë bashkë njëri tjetrin ose? Po, dakor. Kjo është e gjitha. Një sekondë, të lutem. Atëre, respektojmë çdo mendim ndryshe. Kjo është demokracia, se cili ka të drejtën e fjalës. Tani, më fal, një sekondë. Andrea, në fakt, nga ky diskutim me studentëve që ndoqëm drejt për drejt, mua më lind natyrshëm një pyetje. A duhet bashkojnë qytetarët shqiptarë me protestën tuaj sepse nuk po kuptohet? Atëherë që ta sqaroj, sepse unë jam pjesë thash asaj proteste dhe i kuptoj shumë mirë çka nën kuptojnë fjalimet e tyre.
Atëherë kjo është një privilegj dhe është fitore ndër shumë pika që ne kemi fituar më përpara, një fitore tjetër kjo pikë që u evidentua tani më, sepse fal kësaj proteste të organizuar nga qeltërsia e studentëve, po dalin në pa dhe shumë problematika të caktuara, po marrin indicie dhe shumë njerëz të cilët deri dje qëndrojnë aty tek shtëpitë e tyre në mënyrë se si të gjenin të kishin një opsion të largoheshin nga vendi, por sot ato e kanë spostuar, jo se e kanë larguar, sepse nuk më mjafton vetëm një protestë që të heqesh komplet atë idenë për t'u larguar, për të krijuar një jetë të re, por tani e marrin guximin dhe dalin aty në shesh, qofshin edhe nëse nuk janë student, por e thojnë problemin e tyre live. Edhe duke thënë problemin, nesër nuk i dihet mund të marrin një zgjidhje sepse shteti ka treguar se studentëve po u friksohet, qeveria po u friksohet studentëve dhe për të mbyllur gojën studentëve shpresoj që edhe njerëz tjerë edhe shtresa tjera shoqërore t'ju jepet zgjidhje atyre problemeve që kanë. Studentët a janë gati të marrin në dorë fatet edhe për problematikat e tjera të vendit, siç po deklaronte zotëria pak më herët, të shqetësohemi apo të ngrëmë problematikat për vendin, për Shqipërinë. Janë gati? Atëherë nuk është se janë gati, studentët kanë qenë gati gjithmonë, sepse studentët përfaqësojnë një shtresë të caktuar të shoqërisë, e cila arsimohet, merr dije që të ketë mundësi të shpalosë ato dije në të mirë të vendit të tij, në të ardhmen të caktuar. Dhe ato vijnë të gjithë nga bankat e shkollës, përfshi edhe mua këtu, dhe unë them që ato që janë aty në shesh bëjnë shumë më mirë se disa që janë aktualisht në institucione të caktuar vendimmarrëse, që fatkeqësisht nuk kanë bërë, sepse arsyeja pse studentët janë aty dhe populli është gati të ngrihet në këmbë, është nga fatkeqësia se ato që duhet të bënin diçka nuk kanë bërë për popullin, por kanë bërë për vetë dhe për familjet e tyre. E qartë, ndërkohë do të shkojmë njëherë me pamje të drejtë për drejta tek protesta, shikojmë në fakt ka disa deklarata në këto momente. Se kur, prandaj jam këtu. Ka qenë unë dola nga shpella e Platonit. Bravo! Prandaj, dini dhe ju nga shpella e Platonit, ndriçoni mendjet dhe zemrat tuaja, e janë këtu, tu është ardhmja, tu është zgjidhja, tu është shpresa e këtij kombi. Faleminderit. Pikë pari, përshëndetje të gjithëve. Këtu jam si student. As një lidhje me asnjë gjë tjetër, çfarëdo që e keq kupton zoti Rama ose kushdo qoftë mbi atë ose ai. Atëherë, thjesht po e shpjegoj atë çfarë duam ne, po në një kuptim tjetër që ta kuptojnë edhe ato të klasës parë. O babi, qeveria është babi im për shembull. O babi, të lutem mos i dërgoj lekët për të pi kokainë, për bigjos, për klube natë, po investo, ju lutem. Po të lutem, investo te unë. Për shkollën, për dijen time, për të ardhmen time, për të ardhmen e gjithë neve, për të ardhmen e Shqipërisë. Të lutem. Faleminderit. Teksa dëgjuan fakt të deklarate ka kërkuar vetë kryeministri në fakt të vinë të bëjnë diskutimet si familje. Ai ju ka quajtur shpesh fëmijët tanë dhe ndërkohë është gati të plotësoj disa nga pikat, paktën kështu deklarohet zyrtarisht nga kryeministri, por kërkon diskutim. Çfarë do të bëni? Pse nuk uleni me kryeministrin për të diskutuar të paktën vendosjen e tarifës sipas tij? Shikoni, ne mendojmë që duhet të bëjmë një diskutim në thelb të motiveve të kësaj proteste. Kjo protestë nuk është se i ka frytet sot. Kjo protest ka shumë motive ndër vitet e akumuluara që nga reforma e famshme në arsim. Një reformë e cila u bë pa u konsultuar me studentët, me pedagogët, me njerëz të cilët dinë se ç'a janë fakultetet, por u bë nga një grup njerëzish për përfitime të caktuara momentale. Por ja ku erdhi momenti që ato njerëz që janë aty, përfshi edhe mua, janë si shkak pasojë e kësaj reforme në arsim. Unë i bëj një pyetje drejt për drejt kryeministit apo kujdo. Kur ishte mundësia për të bërë një diskutim me ne ose me gjitha shtresat që prekëshin nga kjo reformë, pse nuk u bë? Çfarë e pengoi? A mos ishim vallë ne që nuk pranuam të uleshim me këto njerëz? Këto janë disa pyetje ose pyetje përgjigje që japim përgjigje dhe asaj pyetjes që ti ngrite. Për çfarë të ulemi ne me kryeministrin? Kur kryeministri e vendosë si një ultimatum për vete, sepse ultimatumet ne nuk i kemi mësuar nga familjet tona. Ne ultimatumet i kemi mësuar nga qeveria ose nga pushteti momental.
Çfarë ishte ultimatumi një ditë më parë? Ishte pak e paqartë fakt ultimatum dhe pastaj vijoi protesta siç edhe përpara orarit ultimatumit. Tani ajo nuk ishte një ultimatum në kuptimin kuptuat apo kuptimin zhargon të ndodhi përgjithshëm. gabim që nuk u realizua Tani në protestën tuaj? atyre 8 pikave Po? në fund ju vu një orar, të cilët duhet të respektoheshin nga Ministria e Arsimit dhe të jepej një përgjigje të caktuar. Tani keni vendosur orar të ri? Irritimi i protestuesve nuk ishte vetëm nga mos plotësimi atyre 8 pikave, por ishte edhe nga përgjigja po ose jo që nuk erdhi fare nga Ministria e Arsimit. Çfarë ndryshoi? Ju tani keni një ultimatum të ri apo çfarë keni menduar? Ne nuk kemi menduar asgjë për te atyre çka kemi theksuar nga televizioni, ne do të qëndrojmë aty, ne do ta përshkallëzojmë protestën tonë. Përshkallëzimi Çfarë kupton me përshkallëzim? unë me termin përshkallëzim nënkuptoj që nëse deri më tani kemi qenë me një orar të caktuar, tani do jemi pa orar, do jemi 24 orë aty ku ne mendojmë se është problemi jonë. Dhe unë mendoj personalisht problemi ynë është tek kryeministria. Ai është shkaktari i këtij problemi. Jo ministria, ne qëndruam 8 ditë tek ministria. Ministria dilte 2-3 konferenca dhe i bënte, na jepte përgjigje, edhe pse ato përgjigje nuk ishin konform atyre që kërkonim ne, pastaj dilte kryeministri dhe merrte përsipër barrën e përgjegjësisë se e kamon. Okej, përderisa ti del përsipër dhe merr përgjegjësinë se e kamon, ne po vim tek ti. S'kemi pse t'i rrim ministres kot aty përpara. Sepse doli i haptas që shkaktari i këtij problemi nuk çeka ministra, por përgjegjësinë e mori përsipër vetë kryeministri. Atëherë okej, ja ku na ke këtu. Apo krijohet vakum në presionin që kërkoni t'i bëni qeverisë shqiptare duke pasur demokraci, siç e quani ju, brenda protestuesve. Një grup vijon të qëndrojë te Ministria e Arsimit, një grup tjetër te kryeministria. Si mund bëhet presioni në mënyrë të tillë? Ne nuk bëjmë presione. Sepse ultimatumi nuk është një presion, mendoj unë. Ultimatumi është zotëri i dashur, ne po të kërkojmë disa pika të caktuar të cilat janë legjitime, e theksoj janë legjitime dhe janë të mbështetura nga çdo student dhe nga gjithë populli shqiptar dhe theksoj se nëse këto pika do kërkoheshin nga njerëz nga student, nga bashkëpunëtarët tonë në Europë, i gjithë populli atje do të çeshte me të madhe se si ka mundësi që një qeveri nuk ka arritur të plotësoj atë çka është baza për një student. Kushtet bazë nuk ka arritur të plotësoj që studenti quhet e ardhmja e kombit, gjenerata e re. Andrea, një nga pikat që kryeministri kërkon ta diskutojë dhe vetëm për këtë ju kërkon negociata, të paktën kështu deklaroi një natë më parë në studion e emisionit Top Show. Thotë se tarifat në fakt nuk duhet të jetë e njëjtë për të gjithë studentët, por ata që janë të ekselencës duhet paguajnë më pak. Ndërkohë, studentët që janë të një niveli tjetër duhet paguajnë më shumë, sigurisht të ketë një hierarki. Ju personalisht, je dakord me këtë? Të ketë një hierarki, po të ketë një sens meritokracie, po e tenton. Me këtë? Absolutisht, unë jam dakord kundrejt çdo lloj pike çka është në favor të kryeministit. Atëherë kur u bë reforma famshme në arsim, çfarë pengoi kryeministin ta theksonte që atëherë apo tani që dolem ne në protestë? Pse nuk u bë? I kishte mundësi ta bënte që atëherë nëse ai do punonte në favorin ton, por nuk e bë. Atëherë do ju pyes edhe unë pse nuk u ngritët që në fillim teksa ne nuk u ngritëm që në fillim sepse kishte një kakofoni, nuk kishte ardhur akoma momenti që ne të paguanim dhe sistemi i taksave, sepse kjo nuk ka shtysen vetëm tonë individuale, janë edhe familjet tona, sepse protesta ke pasur edhe më përpara studentore, por familjet kryefamiljarët nuk kanë qenë në mbështetjen tonë, por është bërë një sistem taksimi që plus ti sistemi taksimi ka ardhur një taks tjetër pa pritur, pa menduar dhe tani ne i kemi zënë prindërit tonë me shpatlla pas murit, se babai im nuk ka çfarë të thotë tani mos dit protesto, se ka një sistem taksash kur unë shkoj i them edhe ke për të paguar diçka tjetër plus, ai çfarë thotë. Do t'ju bashkohen në prindërit në protesta, e keni menduar? Prindërit tonë ndoshta deri më tani kanë qenë në minorancë fizikisht, por shpirtërisht ato kanë qenë që nga dita e parë, ose mund të them që pa u krijuar akoma kjo turm studentësh vetëm nga ideja që ne kishim hedhur, ato kanë qenë jo vetëm prindërit, por gjithë shoqëria shqiptare. Andrea Gjini, në cilin forum bën pjesë? Unë jam pjesë e strukturës së lëvizjes rinore për integrim dhe egalisht. Ndërkohë, një ditë më parë kanë dalë fakt disa mesazhe që u konsideruan Partia Demokratike pati një reagim urgjent madje në grupet e gazetarëve për të rrëzuar një screenshot që qarkullonte në rrjetet sociale ku dukej sikur opozita po merrej me koordinimin e protestës. Ka ndodhur dhe diçka tjetër, teksa grupi i parë lëvizi drejt të sheshit drejt zogut të Zi,
Me njëherë Lëvizja Socialiste për Integrim ka hyrë në transmetim me regji qendrore për këtë protestë. Nga ishte informacioni? Pse ishte Lëvizja Socialiste për Integrim kaq e informuar për hapjen e studentëve teksa ju vetë aty nuk po kuptonit se çfarë po ndodhte? Tani un kam drejt, un e theksova që jam pjesë e një forumi të caktuar, por un jam pjesë e një forumi në Lezhë, në një rreth, jo në Tiranë. Kam angazhimet e mia edhe tek strukturat qendrore, por unë di të them diçka, nëse partitë politike do kishin aq shtys tek studentët, atëherë komplet turma do ishte drejtuar tek Nuk po them shtys, ju keni kërkuar ndihmë, qoftë edhe logjistike? Unë personalisht nuk kam pasur nevojë, ose asnjë student nuk ka pasur nevojë të kërkojë ndihmë logjistike, sepse motivet pse kemi dalë ne aty, edhe sikur po të flasim vetëm me njëri tjetrin, pa mikrofon, pa asgjë tjetër, ato janë masivisht të kuptueshme dhe të ndjeshme nga gjithë shoqëria. Për ta përmbyllur këtë bisedë, jeni i proceduar tashmë. Do dilni më në protestë? Unë kam dalur 8 orë, nga 12 orë. Unë nuk do të jem fare me kujdesshëm, sepse i kujdesshëm kam qenë gjithmonë. Unë nuk kam goditur kurrë. Unë thash kam dalë 8 orë, tani më do dal 24 orë, sepse jam aty për drejtën time, jam aty për familjen time, jam aty për shoqërinë time dhe nuk ka polic, nuk ka prokuror apo gjyqtar i cili me pengon mu për drejtën time. Unë kam marrë një vendim, sepse duhet të them edhe diçka tjetër, që është personale. Unë ka një muaj që jam kthyer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe po çese do e kisha dashur mundësinë të largohesha nga ky vend, mund të isha larguar me kohë sepse ka dashur Zoti edhe mundësitë familjare i kam, por unë jam me atë shprehjen që të vjetrit thonë guri i rënd peshon vet. Në Amerikë për çfarë? Për studime apo? Ambasada amerikane pajisi mua me një vizë të tipit B1-B2 që i përket edhe turistike, por edhe biznesi. Unë isha atje për të vizituar disa familjarë të mi dhe për të më bërë me dije ato aktivitete që ato kanë, kisha mundësinë të shikoja nga afër. Por e theksoj, guri i rënd peshon vet. Dhe unë ja bëj këtë thirrje gjithë atyre studentëve, gjithë atyre shokëve të mi, ne duhet të përqendrohemi tek vendi jonë, të bëjmë vendin tonë. E qartë, Andrea Gjini, faleminderit për mesazhin. Ne do të shkojmë tani me pamje të drejtë për drejta tek Ministria e Arsimit. Vijon të ketë aty debate dhe diskutime se ku duhet protestohet, i ndjekim tani. Shpërndani lajmin që të afrohen dhe diskutojmë. Goca, shpërndani lajmin që të afrohen dhe diskutojmë. Ai vjarin të arkë kemi unë në qoftë. Ai zotëria. Ai vjarin e kemi unë në qoftë. O shok, se nuk u rrimë, se të kemi zbardhë. Edhe do la zbardhë i prapë të kaqë. Po nuk do mund vazhdojmë pa punë, se të studenta po largohen. Ne